Na me qytetar dalim në terren edhe i kryna krejt stojet. Po, përshë edhe vetë që nuk është në gjendjen ma të mirë. Jo, pas kam rrug, a? E kam rrug pak, valla. Edhe po thu që s'ka më vrejt heqa? Ja, heq. A na premtan? Po, mëre. Unë jam Flamur Dushko, pronari i kësaj garazh dhe punoj me karaseri dhe poler. Rruga është Remdikeri afër Vitis dhe afër Frizallit. Flamur, apo na tregon që sa kohë merresh me këtë zanat? Prej 12 vjetë. Ku marrë zanat 3 vjetë, pastaj ku punu Frizaj me rrugë. Tani erë puna edhe qela tem, që një vjetë këna qelë. Ka shumë klient, se për shembull ka tregtarë që po shesin tjerë, tani i bin për rejtë që t'i rregullojnë. Çmimet janë të arsyeshme, por klientat janë të kënaqur me punën time. Flamur, apo na tregon cilat janë ato veçoritë në shtat kësaj pune, ose sa është e vështirë për ty, ose sa e ke përvetësu tash këtë punë që e bën? Po, kjo punë është e rëndë për ato që se di, për shembull, po unë që kam punë për ditë, nuk e kam fort problem. Po janë edhe të kënaqur edhe mishteria, kam prej largit shumë mishteri. Edhe pse është lokacioni ju bash ashtu në qendër, a është problem kjo për klienta ose a vinë edhe pse është pak më lart? Ja vinë, se veç ju intereson puna. Qëse puna bëhet mirë, kudo që janë vinë. Flamur, unë me thënë drejtën s'është që e kom pa na herë në praktik që të punë ç'është bëhet, kisha pas qef pak me pa nështë edhe për publikun, me pa se ç'është bëhet kjo punë. Po, për shembull, mina me pa qëta, ja kemi qitër para ngjyrën, ja kemi shti mrena motor dhe pastaj me izolu dhe me plegadit për ngjyrë. Na tregon tash ti ha pas hapi pak a shumë se ç'është shkon që kjo punë, masi që përmende edhe para ngjyrën s'pedi, a do secilit kerr me ja bu çështo me qit një herë para ngjyrën? Po, secilit kerr duhet t'ja qesmi, pastaj e grujna para ngjyrën dhe ja qesmi ngjyrën. E izolojnë e ja qesmi ngjyrën. Sa kohë të merr për me bu një kerr kështu me polirat? Po, polirit i merr sabah akşam, për shembull, prej 8 deri kanë 6, është hazër. Nesrit me ngjes mundet me marra, a çfarë ditë? Ja, çfarë ditë në akşam. A për me ngjyrë skerën komplet, një javë 3-4 ditë çështo. E kështu pjesë, do të thonë veç brenda ditës bëhet. Besoj që po, se e kam edhe në zëjmë një special për me terë, besoj që i bon. Sa është çmimi me polirat komplet kerrën? Po varet edhe për mallësisë, po edhe për shembull poler 3 dorë, është 70 euro me polirat tonë. Po keramika ka 1 vjeçare, 2 vjeçare, keramika 1 vjeçare kushton 250 euro, tani që ta zgjidh mishteria. Çfarë shërbime tjera i kryni? Me ngjyrës, me drejtue, karaserien, gjitha ato llojet që ka nevojë vetura për jashtë, na i rregullojnë. Se na ka metë edhe dhëna pak me përmisu. Këtë punë e punoj me qef, pisi ja kom njës prej 12 vjetë, tash i kam 20, po e punoj me qef, apo dhe. Qojna më ngjes, e pini kafe dhe janë filloj. Kam edhe 3 kontor tjerë, po mirë të i spuna. Flamur, po du me shku që do të kjerë jon, na me qytetar dalim në terren edhe i kryna krejt stojet. Po, përshë edhe vetë që nuk është në gjendjen ma të mirë. Jo, pas kam rrug, a? E kam rrug pak, valla. A mundesh me bo na i sana jo? Po mëre qëshje, veç që alëm shikuzve për 1-2 ditë, unë e këto për shembull e iki e që montoj kejt, e drejtoj pastaj dhe pastaj e montoj në ven, e kiti rati, ja qes para ngjyrën, e ngryj para ngjyrën dhe tani e ngjyrësi. Edhe po thu që s'ka më vrejt heqa? Ja heq. A na premtan? Po mëre. Po ju lojna me pa, mas 2 ditëve me ardhë me pa edhe një herë se çfarë ndryshimi i ka bo Flamuri kerrit tonë. Flamuri e ka majt premtimin, do me thonë nuk na ka vënu kerrin 7 muaj që ja kish vënu dikujt, po për 2 ditë e ka ndreq. Hajdeni me pa se qysh e ka ndreq edhe apo vrejet na i sen. Flamur, përshëndetje.
Që ti a je mirë, që shje? Që jo, që sheni hajni. Për shohim që na ke drejt shkirën. Po, Qysh të shkoj puna? super. Apo atë na i vështirësia, qysh të dok? Jebe pak po këta e kena punë për detëshën. S'na vjemo rana, të dinë. Do me thonë, kesh të thonë që nuk na ke vënu 7 muaj që e kështë vënu që ati Mercedesin. E ke majt vjallën. Ja, 2 deti më thonë, për 2 deti u bon hazër. Cili është mesazhet për krejt shikust që të kësyrin? Jeni të mirë sa ordër, punën e baj punë, që edhe qmimi është qmim, ju e shef një edhe këta, nëse ke normalitikisht të kanë desh më ndrugën, po ne e këna regullu që ta, ja lojme edhe pak kamerës, leta qmir pak ta. Faleminderit shumë Flamur që ke gjetë kohë e suksese ty në punë. Faleminderit edhe për juve.